Zgjedhjet lokale 2020 përfunduan. Më lejoni të konstatoj se sipas informacioneve që morëm gjatë ditës, edhe në raundin e dytë patëm zgjedhje patësore, ferdhë të lira, në cilët qytetarët edhe më masovikisht nga raundi i parë dolën për shfrytzuar të drejtën demokratike për të vendosur vetë se cilët do të udhëheqin komunat në 4 vitet e ardhshme. Rezultatet pritet të vijnë në çdo moment, por më lejoni të përcjell urimet për fitoren e vërtet për gjithë ne. Gjithçka për qytetarët, për shtetin, për institucionet, për gjithë ne që morëm pjesë në zgjedhje në çfarëdo mënyrë. Kemi pasur zgjedhje jashtëzakonisht të drejta, të lira dhe konkurruese. Secili kandidat kishte mundësi të barabarta për të paraqitur ambicjet, programin e tij. Qytetarët morën një pasqyrë të plot të ofertave. Dhe kështu e konsideroi vendimin e tyre në këto zgjedhje të informuar, autentik dhe politikisht plotësisht legjitim. Këshilltarët dhe kryetarët e zgjedhur në rondin e parë, së bashku me ata që sot morën mandatin nga qytetarët, nga sot kanë legjitimitet të konsiderueshëm politik, me autoritet të plot për të marrë detyrën dhe me kapacitet të plot për të zbatuar premtimet politike të dhëna qytetarëve. Me një herë para se dalin rezultatet e para, dua t'i përgëzoj të gjithë të zgjedhurit e pushtetit lokal, qofshin ato nga BDI, nga koalicioni i, apo nga konkurentët tanë politik. Vetë fakti që patëm zgjedhje vërtet sukseshme është një sukses i përgjithshëm politik, për mes cilit Maqedonia e Veriut konfirmoi se është një demokraci e pjekur, një vend që jo rastësisht është antar i NATO-s dhe kandidat për antarësinë Bashkimin Evropian. Sa i përket ofertës tonë, zgjedhjet kanë përfunduar, më lejoni të konfirmoj me krenari se në këto zgjedhje agjenda e gjelbërt ishte oferta më kreative dhe më e suksesshme që qytetarët e njohën dhe e pranuan masivisht. Pres që rezultatet në raundin e dytë konfirmojnë tendencën që kemi pasur në raundin e parë dhe të tregojnë mbështetje të fortë për kandidatet e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe në këtë mënyrë të legjitimojnë agjendën e blerë si prioriteti i ri politik i mbar vendit. Të nderuar qytetar, sot përfunduan zgjedhjet lokale të cilët na dhan një qeverisje legjitime në komunat që do t'ju përgjigjen në 4 vitet e ardhshme. Pavarësisht se zgjedhjet e mjegullojnë tablon politike në nivel kombëtar, më lejoni të theksoj se qeveria dhe shumica politike janë të shëndrueshme me potencial për të forcuar pavarësisht suksesit apo epilogut rezultatit të disa prej pjesëmarrëve që janë pjesë e shumicës politike. Pushteti vendor është zgjedhur dhe ata duhen të fillojnë të adresojnë sfidat e tyre lokale nga nesër. Ne gjithashtu përballemi me sfida serioze politike në nivel qendror, nga zgjidhja e krizës së shkaktuar nga pandemia deri te sfidat e politikës jashtme që lidhen me marrëdhëniet e fuqishmërisë mirë dhe integrimit evropian. Po përballemi me një periudhë të qetë pas zgjedhjeve të rregullta në 3 vitet e ardhshme, një mundësi reale për të arritur një bashkëpunim të gjerë politik për interesa strategjike të shtetit dhe gjithë qytetarëve të tij.